Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17:00 në RTK. Ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Procesi konfidencial i vaksinave, siç u quaj të mbrëm nga ministri Arben Vitia në një konferencë të jashtëzakonshme, ka bërë që mëngjesin e sotëm të nisin hetimet nga prokuroria. Donse prokuroria themelore demantoi lajmin se po heton mediet për publikimin e një dokumenti ku pretendohet se ministri Vitia ka refuzuar të nënshkruaj kontratën me Pfizer dhe BioNTech për vaksinat. Policia në të njëjtën kohë kishte shkuar në zyre gazetës Insajderi. Madrid drejtorin e saj kishte shoqëruar edhe në polici për intervistim. Ne ftojmë prokurorin e shtetit që të mbrojë interesin publik dhe shëndetin e qytetarve dhe të veproj ndaj kujdo që dëmton një proces kaq delikat por kaq jetik gjithashtu. Pak orë pasi ministri i shëndetësisë Arben Vitia demantoi lajmin se nuk ka pranuar ta nënshkruaj kontratën për vaksinat me Pfizer dhe BioNTech dhe ftoi prokurorin që të veprojë ndaj kujdo që ka rrjedhur informacione konfidenciale, prokuroria doli me një njoftim. Mëngjesin e sotëm, prokuroria bëri me dije se ka autorizuar policinë e Kosovës në ndërmarrjen e të gjitha veprimeve të nevojshme hetimore, duke inicuar rast në drejtim të veprës penale zbulim i fshehtësisë zyrtare. Prokurori i shtetit do të veprojë në secilin rast ku cënohet interesi publik dhe shëndeti i qytetarëve, në pajtim me autorizimet e tij ligjore. Prandaj u sigurojmë se kushdo që tenton ta dëmtojë një proces kaq delikat dhe konfidencial do të përgjigjet para organeve të drejtësisë, u tha mëngjesin e sotëm në njoftimin e parë të prokurorisë së shtetit. Por ky vendim i prokurorisë së shtetit nxiti reagimet e komunitetit media dhe gazetarëve, të cilët i dolën në mbrojtje kolegëve të Insajderit. Nuk vonoi shumë prokuroria dërgoi një reagim për medje, në të cilin thuhej se hetimet do të ndërmerren ndaj personave zyrtar e jo ndaj mediave e gazetarëve. Por edhe pse prokuroria tha se nuk po hetonte mediat, në të njëjtën orë policia kishte marrë në intervistim drejtorin e Insajderit, Pari Mëlluri dhe kryeredaktorin Visar Duriqi. Duriqi tha se ata kishin refuzuar ta identifikojnë burimin e lajmit të publikuar, andaj policia e kishte shoqëruar nga redaksia për në stacionin e krimeve të rënda drejtorin Pari Mëlluri. Ata në takimin që kanë pas këtu kanë kërku që t'i zbulojnë burimet e informacionit, pra pyetja direkte e ty ne ka qenë kush i ka dhënë dokumentet. Normal që neve si gazetarë nga mbrojnë ligji për mbrojtjen e burimeve të gazetarëve dhe nuk asë që kemi hyrë në tim. Duriqi e ka quajtur reagimin e qeverisë kundrejt këtij rasti si solm direkt mbi lirinë e shprehjes. Çka neve na duket shqetësuese është sulmi i qeverisë mbi Insajderin, ministrat e Albin Kurtit, statuset e tyne, agresiviteti i ministrit të shëndetësisë që është treguar dje me atë që raportimin e Insajderit e ka quajtur shpifje, por nuk ka dhënë asnjë argument se çka ka shpif Insajderi, që i vjen që ka shpif ministri. I njëjtë ka qenë reagimi agresiv i kryediplomatës Schwarz. Pari Mëlluri pas intervistimit në një postim në Facebook ka shkruar se presioni publik e detyroi pushtetin që të tërhiqet për momentin nga aksioni i sotëm për friksimin e tyre. Avokati i tyre, Arianet Koci, tha se është gabim që ministri Vitia po merret me mediat dhe sugjeroi që nëse ka elemente të shpifjes, të ngre pa di. Reagim ka ardhur edhe nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, i cili ka inkurajuar të gjithë gazetarët që të mos dorëzohen përballë pengimeve të tilla dhe të punojnë me përkushtim që ta informojnë publikun. AGK-ja u bën thirrje organeve kompetente që të fillojnë procedura disiplinore ndaj policëve dhe prokurorëve, të cilët kanë keqpërdorur autorizimet e tyre, si dhe u bën thirrje të gjithë aktorëve relevant që të ndalin presionin dhe pengimin e ushtrimit të profesionit ndaj gazetarëve. Menjëherë pasi prokuroria ka nisur hetimet pas kërkesës së ministrit Vitia rreth çështjes së vaksinave për COVID-19, kanë reaguar partitë opozitare. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelar Tahiri ka thënë se dështimi në shkrimin të kontratës për sigurimin e vaksinës anti-COVID nga qeveria Kurti është i qëllimshëm. Ai në një konferencë për media ka thënë se Kurti e Vitia duhet të tregojnë për këtë dështim. Edhe kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku ka hedhur akuza ndaj qeverisë Kurti për gjendjen e krijuar sa i përket sigurimit të vaksinave. Përmes një statusi në Facebook, Abdigjiku ka thënë se dështimi në sigurimin e vaksinave nuk guxon të zëvendësohet me sulme kërcënim ndaj mediave. Edhe partia e Ramush Haradinajt ka kritikuar qeverin Kurti për qeverisje jo të mirë. Besnik Tahiri ka thënë se ata që dje me hov nisën shtetin ligjor, sot po duan ta konfiskojnë transparencën.
Gjermania do të vazhdoj të jetë partneri besueshëm për Kosovën dhe do të mbështes për të arritur progresin e më tejm në rrugën evropiane. Kjo mbështetje për Kosovën vjen nga presidenti Gjerman Steinmeier, i cili ka uruar presidentin e Kosovës Vjosa Osmani për zgjedhjen e saj në krye të shtetit. Steinmeier ka inkurajuar institucionet e reja në angazhimin e tyre për forcimin e sundimit të ligjit, luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar si dhe për të kalimin e pasojave nga pandemia COVID-19. Presidenti Gjermanis ka shprehur gatishmërinë për bashkëpunim dhe e ka ftuar presidentin Osmani për takim së shpejti. Do të ndërrojmë tani temë për pilimi i padis kundër Serbisë për gjenocid në Kosovë, si pës kryemarë parlamentarit Glauko Njufca Merko. Madje për një gjithë të tilë, a i ka pasur kritika për institucionet e diri tanishme, me që ka thënë se është neglizhuar. Kjo u tha diri sa presidentja e krye parlamentari theksuan se 17 prilli i Qikatovës e Poklekut mbetet një prej akteve më barbare që ka kryer Serbia në vendin tonë. Vetëm në Qikatov, 22 gra, fëmije pleq u masakruan 22 vjetë më parë. Edhe mëngjesi i sotëm ishte i trisht për banoret e Qikatovës vjetër të Drenasit. Familjarët e të vrarëve 22 vjet më parë nga regjimi serb, edhe në këtë përvjetor bën homazhe pranvarreve të më të dashurve të tyre të masakruar. Tmer, tmer. Kan vrarë fushnje, pej fushnjes deri te pleqt. Shumë a mu më duke si kur sët, si kanë ndëvë, sa je qenë për 22 vite. Kanë marë planë, e kanë qunë kam, edhe me njëherë, i kanë rapë lëmë. Për jo me njëherë, se kanë vrapë, i kanë rapë lëmë në gojë. Masa ne, ju kanë lipë të hola, familjarëve të gjithë, edhe kur i kanë marë ato të hola që kanë pasë, i kanë rapë dhe tjera herë plëmë. Në këtë përvjetor edhe presidentja e krye parlamentari bën homazhe pran kompleksit memorial, ku duke kujtuar 17 prillin, tha se ky ishte një prej akteve më barbare që ka kryer Serbia në Kosovë. Është një prej masakrave më mizore, më të tmerrshme të luftës së fundit në Kosovë, e cila e dëshmon qartë qëllimin shfarosës që Serbia e kishte ndaj popullit shqiptar. Masakra e Qikatovës së vjetër është njëri prej akteve më barbare të gjenocidit të Serbisë në Kosovë. Edhe sa ervim këtu, e kuptojmë edhe ma mirë çmimin shumë të madh që e kemi pagu si popull për lirinë e shtetit tonë, për lirinë e popullit tonë. Në këtë vend, forcat paramilitare serbe masakruan 24 gra, fëmijë e pleqë. Ish gjyqtari i Uleksit Malcolm Simmons edhe njëherë është drejtuar me shkres kuvendit të Kosovës me kërkesën që Komisioni Parlamentar për Legjislacion të dëgjoj deklarimet e ti lidhur me pretendimet për paregullësit në funksionimin e misionit evropian për sundimin e ligjit në Kosovë. Këtë ka për të ditur përfaqësuesi i tij në Kosovë avokati Artan Qerkini, i cili thotë se janë në pritje të një përgjigjeje nga komisioni. Kryetari i Komisionit për Legjislacion Adnan Rustemi thotë se në mbledhjet e ardhshme do të vendosin për një datë kur do t'i dëgjojnë dëshminë ish gjyqtarit të Euleksit. E kemi përsëritur kërkesën për dëgjimin e zotit Simons, sepse tash e kemi një Komision për Legjislacion me përbërje të re, dhe nisëm nga kjo që e thash, e kemi pa të arsyshme që ta përsërisim kërkesën, e përrjedhoj, pra presim që Komisioni për Legjislacion... Në një nga mbledhjet e arshme, ende nuk i dim se kur, por gjithsesi do të vazhdohen këto proceset të mbetura. Dhe natyrisht në diskutimet me antartje të Komisioni, do të saktojnë një dit, një datë, kur do të realizohet ky raportim, gjithë një koordinim me zotërion. Besoj që do të shihet relevanca dhe rëndësia nga raportimi. Ne presim të dëgjojmë zotërin për argumentet e tij të manifestuara ose të dhëna në mënyra të ndryshme. Unë mendoj që është gjithmonë e rëndësishme që institucionet e Kosovës, trupat e kuvendit, të informohen edhe për këto aspekte, le të themi, të drejtësisë ndërkombëtare në Kosovë, siç ka qenë Euleksi.
Do të flasim tani për pandemin, 8 të vdekur nga COVID-19 është bilanci në 24 orët e fundi duke quar kështu në 2061, numrin e përgjithshëm të vdekurve në nivel vendi që nga përhapja e pandemis në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka njoftuar se nga 2835 mostra të marra, 498 prej tyre kanë rezultuar pozitive. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 641 pacient, deri sa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 86483 raste, kurse numri rasteve aktive ka arritur në 12609. Ndërrojmë temë të informacionit, tre persona kanë mbetur të vdekur si pasojë një aksidenti trafiku në fshatin Raq të komunës së Gjakovës. Policia ka njoftuar se rasti ka ndodhur rreth orës 8 të mëngjesit të sotëm. Komandanti trafikut për rajonin e Gjakovës, Albin Saaçia, ka konfirmuar për RTK-n se dy prej viktimave janë shtetas të Kosovës, ndërsa njëri nga Shqipëria. Si pas ti, deri të aksidenti, dyshohet të ketë ardhur si pasojë mos përshtatjes së kushteve në komunikacion, ku për pasoj vetura është përplasur në ur duke rënë në një hendek. A i tha se në vendin e ngjarjes ka ndalë autoambulanca zjarr fikësit, njësia e trafikut si dhe prokurori kujdestar. Nga ana e personelit mjekësor në vendin e ngjarjes është konstatuar se personat që gjendëshin brenda veturës ishin pa shenja jete. Djekim në vazhdim një deklarat të komandantit të trafikut për rajonin e Gjakovës Albin Saaçia, i cili tha se tre personat e vdekur si pasoj aksidentit në fshatin Raq u takojnë moshave 35 deri 38 vjeç. Sot në orët e mëngjesit ka ndodhë një aksident trafiku, fatkesish me pasoja fatale, ku si pasoj të aksidentit e kanë humbur jetën tre persona. Detë aksidenti dyshoj që ka ndodhur për shkak se drejtuesi i mjetit i cili ka qenë duke çakulluar në drejtimin e fshatit Dol të komunës së Gjakovës në një kthesë të rrezikshme majtas e ka humbur kontrollin ndaj mjetit të tij për shkak se ka qenë edhe asfalti i lagur për shkak të rreshërave atmosferike dhe si pasojë është përplasur në urën e fshatit Raq që ndodhet pra në fshat dhe ka përfunduar poshtë në ujë pra në një lartësi cila ka qenë, është 4 metra. E një ngjarje tjetër ka ndodhur po sot në Mitrovic, një person ka mbetur i vdekur dhe dy të tjerë janë plagosur si pasojë të shtënave me armë zjarri. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 11:30, ka konfirmuar për RTK, zëdhënësi policisë për rajonin e Mitrovicës, Avni Zahiti. Ai tha se policia në Mitrovicë është njoftuar për një rast në tregun e Gjelbër në Mitrovicë, ku është përdorur arma e zjarrit dhe se njësit policore janë përgjigjur me një herë rastit duke dalë në vendin e ngjarjes. Policia ka kuptuar se një person ka shtënë në drejtim të tre personave, të cilët janë plagosur dhe janë dërguar për trajtim mjekësor në spitalin rajonal në Mitrovicë, derisa njëri nga të plagosurit si pasojë plagëve të marra ka ndërruar jetë. Zahiti tha se i dyshuari është arrestuar nga njësitet policore dhe ende nuk dihen shkaqet që quan deri te kjo ngjarje. Do të shlajmet më në RTK, ju faleminderit për momentin, miru pafshim.